Dy goditje nga distansa të futbolistëve zëvendësuesi kanë mundësuar Prishtinës që të vazhdojë serinë rezultateve pozitive. Kampionja në fuqi të shtunën ka barazuar 2-2 si mysafire e Kekut në Kastriot. Mirë po, vendësit ishin ata që kaluan të parët në epërsi. Tek po zhvilloi minuta 16 me anë të Berat Grabovcit, i cili nga afërsia mposht Fejm Statovcin për 1-0, rezultat me të cilin përfundoi pjesa e parë. Me të filluar pjesa e dytë pas saktësisht 60 sekondave, vendësit shënojnë golin e dytë. Përsëri ishte Grabovci, i cili pas krosimit të Virtut Hashanit, gjuan me kokë për 2-0. Bardh e Kalterit arrin të ngushtojnë e përsi në 2-1, tek po zhvilloi minuta 78 e takimit, kur Taulan Dajaku shënën pas kësaj goditjeje nga distanca. 3 minuta më pas, një pik të artë nga ky udhtim, kampionve i asiguroi Agron Skeraj që shënoi për rezultatin final, Keku 2, Prishtina 2.